Në takimin me drejtorin e përgjithshëm të zgjerimit në Komisionin Europian, zotin Stefano Sanino, kryetari i Partisë Socialiste, zoti Edi Rama, duke vlerësuar rëndësinë e kësaj vizite, shprehu angazhimin e plotë të Partisë Socialiste për përmbushjen e reformave të domosdoshme për procesin e integrimit europian. Gjatë takimit, kryetari i PS-s ngriti shqetësimin për funksionimin e shtetit ligjor dhe sundimin e ligjit, si dhe gjendjen e demokracisë në vend. Ai theksoi se PS i ka qëndruar angazhimit të saj për ligjet me 3/5, zgjidhjen e titularëve të institucionet të pavarura dhe do të jetë angazhuar në të ardhmen për reformën parlamentare dhe elektorale. Zoti Sanino shprehu kënaqësinë për kontributin e Partisë Socialiste për progresin e arritur muajt e fundit dhe reformat e ndërmarra, duke vënë në dukje se kjo i shërben krijimit të klimës së besimit për bashkëpunimin në të ardhmen në të mirë të ecurisë së procesit të integrimit. Duke u ndalur në rëndësinë e bashkëpunimit rajonal në procesin e integrimit, kryetari i PS-s dhe drejtori i zgjerimit shkëmbyen mendime për domosdoshmërinë e projekteve konkrete në nxitje të këtij bashkëpunimi, sidomos për problemet e përbashkëta të vendeve tona.